Shkrimtar, artist, miq të librit, intelektual tursak, jam gjetur së bashku në takimin prezantues të vëllimit të parë poetik, Lus Tokën, me autorsi të Teuta Dhimës. Një aktivitet që zhvilluan në ambientet të Pallatit të Kulturës si një bashkëpunim i dy institucioneve, Bibliotekës Publike të Qytetit dhe Teatrit Aleksandër Mojciu. E pranishme në çdo promovim të librave të rinj në Durrës, me fjalën e ëmbël dhe vlerësimin e goditur, kësaj here, bibliografia Teuta Dhima ka qenë protagoniste e takimit me vëllimin e parë të saj me poezi dhe proza poetike. Mes emocionesh, autoria zbulon pse ka dhe ta titulloj librin e saj Lus Tokën. Vëllimi me poezi Lus Tokën është vëllimi i parë, përmbrëmënda ti poezi dhe prozë poetike. E kam titulluar kështu Lus Tokën sepse toka është vendi ku ne i drejtojmë lutje qiellit. Ne të gjitha jemi nëna, motra, bija dhe ju japim dashuri të afërm me ta. Pjesëmarrësit që morën fjalën gjatë aktivitetit, vlerësuan krijimet e këtij vëllimi, ku fjala artistike është e përzgjedhur me kujdes dhe me saktësi. Emëruesi i përbashkët i poezive dhe prozave poetike që përfshihen në këtë libër është triumfi i së mirës mbi të keqen, i dashurisë njerëzore që duhet të jetë kryefjala e çdo dite në rrugtimin tonë. Lus Tokën është tashmë në duart e lexuesit, duke rikthyer vëmendjen te poezia pas një periudhe të vështirë në emër të jetës me shpresën dhe dëshirën për të vazhduar përpara. Very true.